Miomat në mitër paraqiten në 25% të grave, e në gjuhën e mjekësisë quhen tumore beninje, të cilat rriten në brendësi të mitrës e disa prej tyre formohen edhe në pjesë të ndryshme të saj. Kështu thot doktoresha Aida Kumnova, e cila tutje shton se miomat formohen nga prodhimi i hormoneve estrogjene. Miomat në mitër paraqiten prapërsisht diku në 25% të gjitha grave dhe janë tumore të cilat quhen në gjuhën mjekësore tumore beninje. Do të thotë nuk janë tumore të cilat janë të rrezikshme për jetën e pacientes. Miomat që formohen në mitër të gruas janë miomat të cilat formohen për shkak të prodhimit të hormoneve estrogjene. Do të thotë kjo është një etiologji të cilën e njohim për formimin e miomave në mitër. Tutje doktoresha Kumnova shtoi që dhimbjet në fundin e barkut dhe fryrjet në atë pjesë janë disa nga simptomat që shfaqen te krijimi i miomave. Diagnostikimi i tyre bëhet me ultratingull e disa prej tyre bëhen me metoda të ndryshme për shkak të madhësisë, vendit apo formimit të saj. Simptomat të cilat i kanë gratë të cilat kanë mioma në mitër janë gjakderdhja, dhimbjet në fundin e barkut, fryrje të barkut në qëfse miomat janë shumë të mëdha, presioni të cilin mund të bëjnë miomat të mëdha në zorën e trashë gjithashtu edhe në pshikse në urinare. Diagnostifikimi i miomave në mitër në ditët e sotme do më thojnë bëhet me ultratingull, sidomos me ultratingull vaginal. Do më thojnë në qëfse një paciente ka probleme me gjakderdhje, me dhimbjet të barkut, vjen dhe konsultohet, atër diagnostifikimin e miomave mund të bëjnë me ultratingull. Në qoftë se këto mioma i zbulojmë herët, do më thonë me madhësi më të vogël, atëherë mund të intervenojmë me histeroskopi mbrenda me kamer, ka kaviteti mitrës, hiqet mioma dhe pastaj pacientja nuk do të ketë asnjë problem. Ndër të tjera, doktoresha Kumnova bëri të ditur se miomat mund të paraqesin rrezikshmëri kancerogjene në raste shumë të rralla te gratë, në një shkallë që shkon nga 1 deri në 3%.